Ambasadori bulgar Momčil Stojanov-Rajčevski gjatë një vizite në Korçë ka apeluar për dialog me studentëve dhe qeverisë, ndërsa është shprehur optimist për gjetjen e një gjuhe të përbashkët dhe zgjidhjen e kësaj situate. To ku të bih mogao da kaže, ajo që mund të them, që demokratičnost e opshtestva është osnovane në dialog. Që shoqëritë demokratike janë të bazuara në dialog. Në dialog vinë më dy strani. Në dialog gjithmonë ka dy krah, dy anë. Po tozë naçin, as iskreno vjerëvam. Në këtë mënyrë që i dvete strani vë procesit i kujtë se rëzivët vë Albanië, që të dy anët në procesit të shumërë në Shqipëri, shtë nëmerët common ground, shtë nëmerët opshtë të poqëve, do gjenë një gjutë përbashkë, zë dhe sednët, do kësidët, të diskutojnë, vëznik në sështësueshti problemi, në bi probleme që ka në dalë, dhe në beleshët vëzmojnësit të bëdët rëshemi, të gjenë mundësit për të zgjidhje, i dhe se në meri najoptimalnija način, të fa të bëdë napravjeno vë fërëzumni, bërzi srokove, për të gjithë për mënyrë të mirë, për të realizuar në afate sa më të shkurtra. Në otnovo bih gjela të poqertaje, usnovna karakteristika në rëzvitu të demokratishtë obshtestvo, това е диалогът. Характеристика при вендата жвилора, ащо диалогу. Така че това, което аз като посланник, като представител на държава на Европейския съюз, а знам и на моите колеги от Европейския съюз, ние бихме желали да видим разумен диалог, пропозвание, диалог между зрели хора. Ти с джуар ми дис нирз нирзватур. И аз вярвам, че това ще бъде. Да, да, со, я ми бинда, че кедат ендобе. И пютур пър дъбими на амбасадорите иранян, Райчевски, ну ка дъна с ни комент. Пас и се, кто ян чъщи е, че и пъркасин че верис шиптаре. Ндърко реформа с джедоре на Шчипри, си пас джукими та амбасадорит Булгар, дует е транспарента. Пър тук тюер бесими нерзве, че ме пьес мари на сджеди, а тат му да сджедим пър файсуе си тюре реал, че мброй интереса да тюре. Пър сри се, ксо я и кьо мунт ндод, ветъм пър мес диалогу дъ për mes transparencës. Këto komente, ambasadori Bulgari bëri gjatë një aktiviteti të zhvilluar në qytetin e Korçës nga Shoqata e Miqësisë Shqipëri-Bulgari, ku pati edhe disa dhurata për fëmijët e komunitetit Bulgar.